Tani në një tjetër linjë të drejt për drejt, e kemi Halil Kastratin nga Shoqata Jetimat e Ballkanit, ku e dim pra se po kontribon mjaft shumë për të ndihmuar skamnorët në këto ditë të vështira të cilat po i kalon vendi ynë. Halil, mirë mëngjesi, apo na dëgjon? Po, mirë mëngjesi edhe për juve. Po ju përshëndesim. Përshëndetje edhe për juve. E dim se këto ditë keni punë edhe më shumë se ditët e tjera, po vazhdoni që të kontriboni, që të ndihmoni personat në nevojë, ku tani pra ka nevojë edhe më shumë se ditëve të tjera. Si është gjendja, mund të na përshkruani? Gjendja ashtu, si shpedime dhe krejt, ne për fatkeq situata ka bërë që kuzhinat të ndalim në Prizren edhe në Janijev, me gjithat, me aktivitete humanitare si jemi ndalë, veç me përgaditje të ushqime në familje që kanë qenë të regjistrua në kuzhinë, jemi duke i furnizu me pakë ushqimore, me këtë karvan jemi duke vazhdu në këtë komunat të Kosovës. A ka numër të madhë të personave të cilët po kërkojnë në vazhdimësi ndihmë nga ana juaj dhe sa po mund t'i furnizoni ata? Për fat keq, po ka numër të madh, ne çdo ditë kemi kërkesa këtu në shoqatën tonë, po mundohemi t'ju dalim hakësh atë sa na ke mundësi, shishu zotin njëherë për njëherë mirë jem të furnizum, lusim zotin inshallah të kalon kjo situatë dhe kjo gjendje sa më shpejt. A keni rezervat mjaftueshme për t'u dalë në ndihmë këtyre kategorive? Ne qatë familje që i kemë të regjistruara që i kemi mbajt çdo muj, për ato kemi, por nëse vazhdon situata kështu, do t'jetë shumë e vështirë. Po, aspekti i mbrojtjes, duke di që edhe ju rezikoni vetë vetën, keni kontakte do tëtë me shumë persona, sa keni masat të sigurisë të shtuara? Ne jem mobilizu me ato kërkesat që ne jenë thonë për me i pas me vete, stafi jo nështë i përgaditun mirë, edhe shqyqyrë zotit kemi marrë dhe leje vetëm depërtojmë edhe në komuna që jenë karantin tashmë. Ne jenë përgaditun të ke fundi që ka thonë lumi zotë, qëllimi jo njëtë jo një i është jemi afer nevojtarve, në lusim zotin të narun neve dhe poplin tonë edhe krejt njërzim. Po, sigurisht në këto rrethana keni nevoje dhe për shtim të numrit të punëtorve që t'ju ndali në ndim, apo jeni mjaftueshëm vetëm me aktivistët që i keni, apo ju ndihmojnë dhe qytetarët e tjerë? Çdo komunë ku përshkojmë neve kemë njërz vullnetarët, cilët në dalin kra edhe plus aktivistët tonë. Na vazhdojmë aktivitetin tonë qysh kemi qenë, si jemi ndalë asë i ditë, kemi kry për dje dhe dje komunën e Prizrenit, familje që i kemi pas të regjistru me sëtë, vazhdojmë në Janijev të Lipjalit, atje ku i kemi familje që u shihën këzhinën tonë atje, pasaj dhe vazhdojmë me Malisheva dhe komunë atje. Po, për qëfar janë kërkesat më të mëdha? Qëfar kërkuat më tepër? Ndoshta dhe paniku pak e ka bëtë vetën kërkesat më të mëdha janë milli. A keni millë mjaftueshëm? Përveç dalje sun, teren, në selin që ndronë në Prizren, thuj se gjdo minut vinë 2-3 persona, thuj na ka milla, ka milla, ka milla. Kërkuajnë rezerva më tepër që është ja paniku të përmendet edhe vetë. Keni mjaftueshëm millë? Për që ato familje që thash i kemë një të regjistrum, po. Për të tjera? Na jaudim situatën i kemë verifikumë, janë familje që na imbajmë për herë, për tjera të na shumë shpresojnë që gjejmë halë dhe për ta, ne kemi porositi, shala do zotë edhe na bjene dhe porosia që e kemë bonë, nëse do të bjene, po do të mundohemi me ju dalë ndihma sa kemë mundësi. Amë unës i Halil bëjthiri e gjithë popullit, atë ne në kësi situatë e mimsu kemi kalu edhe situatat luftës kemi ditë më kanë afer një unë me tjetërin një bukë me nda për gjysë, unë apelojtë të këmbar popullata nëse njohin
një komshi tyre, apo një bashkëshatar, apo një bashkëqytetar që është në hall, ose do kur ne duhet solidarizohemi të ngjesim dorën njëri tjetrit. Ku të lajmëron këta qytetar, do thot, edhe njëherë, ndonëse është e rëndësishme që ta përmendni, ku të lajmëron ata të cilët kanë me të vërtet nevojë në këto ditë? Ne në çato komuna ku shkojmë, shkojmë direkt në kuvendin komunal, kemë bashkëpunim me drejtorit për punë dhe mirëqenje sociale, edhe në anë të komunës shkojmë tash duke pas parasysh edhe situatën, është që është komuna e që në ndihmon edhe në shpëndarin, edhe në mbajtjen e rendit, edhe kështu me radhë. Po, në orientimin për ata që ka nevojë më tepër. Mirë, keni punë, jeni në aksion, s'po ju marrin kohë më shumë. Faleminderit për parashitjen. Punë të palëdhshme. Zoti na ruaj gjithë. Kalojmë mirë. Faleminderit edhe një herë, pra ju përshëndesim.